Jemi mbledhur për të kujtuar heroin e popullit, Dino Kalenja, por ajo që është befasia, zbuluam që kemi dhe një poet. Personaliteti i ti si dëshmor hero dhe si poet njëkohësisht, japi një përmasë të re figurës së ti si hero, por dhe si luftëtar i madh, antifashist, që dha jetën për lirin e Shqipërisë. Poezia e tia është kaq e bukur, kaq e thjesht, kaq e ndjerë, sa të çudit që dhe në ato kushte të luftës, ku është shkruar pjesa më e madhe e poezive të librit të tij të vetëm poezi, është ndjeshmëria e njeriu me zëmër të madhe, është ndjeshmëria e atij njeriu që për idealin, pra për lirin, ai dha dhe jetën. Në këtë poezi vjen të re jo vetëm kultura e këtij poeti të panjohur deri tash, por njëkohësisht edhe mendimi i tij si një intelektual i vërtet, si njëri që nuk dihet se si nëse ai do të kishte këtë fat tragjik, do të kishte ecur përpara në rrugën e bukur të poezisë. Në radhë të parë do thoja këtë që ky vëllim, sado i vogël që është, që një befasi për mua, qoftë si dëshamirës i poezisë, por qoftë si kritik letrar. Sepse në këtë vëllim unë gjeta dy drejtime të fuqishme të artit poetik të Dino Kalenjës. E para është që ai është një zëdhënës i poezisë moderne, i influencuar nga Quasimodo, Ungaretti dhe Montale në Itali, gjë që ka ndodhur edhe nga miqësia e tij me Quasimodon, dhe e dyta nga poezia popullore shqiptare dhe sidomos ajo bektashiane, të cilën e trashëgoj që nga fëmija e tij. Është një libër ku këto dy ndikime ndërthurë njëra me tjetrën dhe prodhojnë një poezi e cila nuk është e njohur në Shqipëri. Ndoshta njifet, por njifet shumë pak. Dhe ky promovim që bëhet për librin me poezi të Dino Kalenjës do të tregoj që poezia e tij do të ngulloj më fort se sa bustet prej bronzi për të cilin janë ngritur në Shqipëri. Në një kresht të lartë mali, pas një sulmi me furi, në bytytën e pushkës befas një flutur më ullet dhe ri, në cudni. Sa ndje në aromën e barutit, nga të nxetet e pytës frik nuk ishë. Këmbë dhe sajë të penjita për kundën, fluturon lartë, e për ullet sërishë. Ta di kjo kram magjike se në të zëndë lëbis ka që dirit. A dje ku vetëm më vdekja lind, nda i busjeshu rima në mëris. Ik dhe flutur nga kryka në zetë, në bipetale lullet shko e ri. Që dro lartësoj tonë të sërët, se njeri ju vetëm të vrasë dhije.